Është mbyllur edicioni 4 i Open Tour në artet marciale, i zhvilluar në Pallatin e Sportit Tamara Nikola. Sportistët nga Korça, Vlora dhe Tirana kanë ndarë vendet e para në këtë kompeticion. Në kompeticionin Open Tour Korça morën pjesë më shumë se 120 sportistë të disiplinave Taekwondo dhe Kickbox, ku veç përfaqësuesve nga të gjithë Shqipëria që merrin pjesë me sportistët e tyre ka pasur edhe garues nga vendet e tjera të Ballkanit si Greqia, Maqedonia, Kosova apo Malizi. Ky turne është i vetmi i këtij lloji që zhvillohet në Shqipëri, përveç kampionatit kombëtar që zhvillohet nga Federata e Taekwondos. Si i tillë është kthyer tashmë në një traditë në Korçë, që mbylli këtë fundjavë edicionin e saj të katërt. Në fund të kompeticionit u ndanë edhe medaljet përkatëse sipas kategorive, ku sportistët nga Korça mundën të marrin vendin e parë në këtë klasifikim. Në vendin e dytë u rendit Akademia e Arteve Marciale të Vlorës dhe në vendin e tretë Akademia e Tiranës.